Kiara Tito edhe një herë tjetër ka treguar se si është rikthyer në top form pasi ka lindur vajzën e saj Luna Marie dhe për më tepër ka treguar se është në plazh në këtë moment me Luizi, mamën e saj, babain dhe vajzën e tyre. Ajo ka postuar një foto pa komplekse duke treguar edhe një herë tjetër se këto gjëra tashmë pasindes edhe mund të ndodhin kile të tepërta ose pjesa e trupit të mos jetë më aq perfekt sa më parë. Megjithëse Kiara këtë nuk e ka patur asnjëherë komplekse, ka treguar gjithmonë çdo gjë që i ka ndodhur.